Gjesti ulet pranë Danjës dhe fillon t'i tregojë për marrëdhënien e tij me Eglin, duke i shpjeguar se ai nuk ka ndjenja romantike për të, pavarësisht se ajo duket se kërkon më shumë nga ai. Shiko, Danja, thotë ai, duke marrë një frymëmarrje të thellë, me Eglin nuk do të ketë asgjë mes nesh përveç miqësisë. Nuk e di pse ajo vazhdon të mendojë ndryshe, por unë ia kam bërë të qartë që nuk dua më shumë se kaq. Danja e shikon me një shikim të dyshimtë dhe e pyet, Po mirë, atëherë pse vazhdon të qëndrosh afër saj? Pse nuk i jep fund kësaj situate njëherë e mirë? Gjesti tund kokën dhe psherëtin. Sepse nuk dua ta lëndoj. Nuk është se e urrej apo dua ta shoh keq, thjesht nuk ndjej të njëjtën gjë që ndjen ajo për mua. Kam tentuar t'i shpjegoj, por duket sikur ajo nuk dëshiron ta kuptojë. Vazhdon të më afrohet, të më kërkojë vëmendje, dhe unë nuk e di më si t'ia bëj. Danja buzëqesh me ironi dhe i thotë, Gjesti, po më duket sikur po i lë shteg. Nëse vërtet nuk do asgjë me të, atëherë duhet të jesh më i prerë. Egli është vajzë e zgjuar, por nëse i jep shenja të gabuara, ajo do të vazhdojë të shpresojë. Gjesti psherëtin sërish dhe kalon dorën në flokë. Ndoshta ke të drejtë. Por unë nuk dua të bëhem njeriu i keq në këtë histori. Thjesht dua që ajo të kuptojë vetë dhe të ndalojë së insistuari. Nuk dua dramë, nuk dua të krijoj probleme. Do qëndroj thjesht shok me të, por asgjë më shumë. Danja e shikon me një shikim të mprehtë dhe i thotë, Po të ishte ashtu, ajo do ta kishte kuptuar me kohë. Mbase je ti ai që pa dashje po e lejon këtë situatë të vazhdojë. Gjesti nuk përgjigjet menjëherë, por duket sikur mendon thellë për fjalët e Danjës. A do të marrë ndonjëherë fund kjo histori mes tij dhe Eglit, apo do të vazhdojë të krijojë tensione mes tyre? Danja dhe Gjesti përplasen në një debat të tensionuar, ku Danja përpiqet ta bëjë të qartë pozicionin e saj. Me një ton serioz dhe pak të acaruar, ajo i drejtohet Gjesti, duke i thënë, Shiko, Gjesti, mjaft më me këto lojëra. Nuk e di pse vazhdon të më ngacmosh dhe të krijosh situata të sikletshme, por dua ta dish njëherë e mirë që unë jam e lidhur me dikë jashtë. Nuk ka asgjë mes nesh dhe s'ka për të pasur kurrë. Ti për mua je thjesht një vëlla i vogël, asgjë më shumë. Gjesti e sheh me habi dhe tund kokën duke buzëqeshur lehtë, sikur nuk e beson atë që po dëgjon. Vëlla i vogël? Hajde, mos më thuaj që vërtet më sheh kështu. Se nuk besoj që një vëlla të bën të skuqesh sa herë të flas. Danja shfryn dhe kalon duart në flokë, sikur po mundohet të ruajë durimin. Mos e kthe në lojë këtë, seriozisht. Nuk dua të keqkuptohemi. Respektoje faktin që unë jam në një lidhje dhe ndal këtë sjelljen tënde. Por Gjesti vazhdon, duke e parë me një shikim të çuditshëm. E po mirë, unë nuk thashë asgjë të keqe, por nëse ti më shikon si vëlla, atëherë mos u nervozo kaq shumë kur të flas. Me sa duket, po të prek diçka. Danja rrotullon sytë dhe largohet, duke mos dashur ta zgjasë më shumë debatin, ndërsa Gjesti buzëqesh me ironi, sikur ende nuk është bindur nga fjalët e saj. Gjesti afrohet me një buzëqeshje të lehtë në fytyrë dhe shikon Danjën me një vështrim ngacmues, duke i folur me një ton të butë, por plot siguri. E di që më do, por nuk e pranon, i thotë ai duke e parë drejt e në sy. E sheh mënyrën si më shikon? Si buzëqesh sa herë të afrohem. E di që s'do ta pranosh me zë të lartë, por unë e di të vërtetën. Danja tund kokën dhe qesh me ironi, duke e shtyrë paksa me dorë. Gjesti, lëre këtë lojën tënde. Nuk ke asnjë ide për atë që mendoj unë. Mos u bëj aq i sigurt. Por Gjesti nuk ndalet, vazhdon ta shikojë me një shikim të thellë dhe misterioz, duke i thënë, Po mirë, nëse nuk më do, pse skuqesh kur të flas kështu? Pse nuk më shmang? Pse gjithmonë përfundon duke folur me mua? Danja e ul shikimin për një moment, sikur nuk di çfarë të thotë, pastaj e hedh shakanë për ta larguar situatën, sepse ndonjëherë më ke qarë dhe dua të të jap pak vëmendje, se përndryshe do ngelesh vetëm. Gjesti qesh me të madhe dhe tund kokën. E po, nuk e di, por unë them që ti je e bukur si një yll dhe një ditë do ta pranosh vetë atë që po përpiqesh të mohosh tani. Danja qesh, por nuk jep një përgjigje të qartë, duke lënë të kuptohet se ndoshta fjalët e Gjesti nuk janë dhe aq larg së vërtetës. Gjesti bisedon me Eglin në një moment kur tensionet mes tyre janë të larta. Ai e shikon drejt e në sy dhe i flet me një ton serioz, duke i bërë të qartë se nuk do të tolerojë më sjelljen e saj kundër tij. Shiko, Egli, nuk dua më debate me ty mos më acaro dhe mos më dil kundër, sepse nuk do ta pranoj këtë gjë, i thotë ai, duke u afruar pak më shumë. Egli e vështron me një shikim skeptik dhe ndërpret krahët mbi gjoks, e gatshme për t'iu kundërvënë, por Gjesti nuk ndalet aty. Ai e bën të qartë që nga ky moment, ajo duhet të ndjekë fjalët e tij dhe të mos e kundërshtojë. Unë e di mirë si funksionon loja këtu dhe po të them hapur që çfarë të them unë, ajo do të ndodhë. Nuk dua as të të shoh të më kundërshtosh më, e kuptove? Vazhdon ai me një ton edhe më të ashpër, Egli e shikon me habi dhe zemërim. Pra, ti po më thua që unë duhet të bëj gjithçka që thua ti? Pa diskutim, pa mendimin tim. Po kush të mendon veten ti, Gjesti? Ia kthen ajo me ironi, Gjesti buzëqesh me një qëndrim dominues dhe i afrohet edhe më shumë. Unë po të paralajmëroj, Egli. Më mirë për ty të më dëgjosh, se ndryshe nuk do të dalë mirë për ty nuk dua që të jesh kundër meje, e di shumë mirë që nuk të leverdis. Egli tund kokën dhe qesh me përbuzje. Nuk do ta kem kurrë frikë ty, Gjesti. Ti mund të manipulosh kë të duash këtu brenda, por jo mua. Thotë ajo, duke u larguar, ndërsa Gjesti mbetet duke e parë, me një buzëqeshje të lehtë, por me një shikim të ftohtë, i bindur se do ta ketë situatën nën kontroll. Tyre? Egli acarohet keq me Gjestin dhe nuk mund ta përmbajë më nervozizmin e saj. Ajo i afrohet me një shikim plot mllef dhe i thotë me ton të ashpër, Ti je mashtrues. Më ke përdorur për lojë, më ke shfrytëzuar për të përfituar dhe tani po bën sikur je djali i mirë, sikur s'ke bërë asgjë. Por unë e di shumë mirë kush je ti në të vërtetë. Gjesti e shikon me një buzëqeshje të lehtë, si për ta provokuar edhe më shumë. Egli, po çfarë po thua? Unë nuk të kam shfrytëzuar, mos e ekzagjero kaq shumë, i përgjigjet ai me ironi, duke bërë një hap mbrapa, por Egli nuk ka ndërmend të ndalet. Mos më thuaj mua të mos e ekzagjeroj. Ti e di shumë mirë që më afroheshe vetëm kur të duhej, vetëm kur doje të bëje lojën tënde. E gjithë kjo ishte një strategji për ty, apo jo? A mendove ndonjëherë se si ndihesha unë? Gjesti, duke parë që situata po tensionohet, kalon dorën në flokë dhe mundohet të ruajë qetësinë. Unë nuk të detyrova të bësh asgjë, Egli. Ti ishe aty me dëshirën tënde. Nuk më fajëso dot për gjithçka, i thotë ai, por në zërin e tij ndihet një dozë e vogël pasigurie, Egli qesh me ironi dhe tund kokën. Ah, sa i paskrupullt që je. Edhe tani, edhe pas gjithë asaj që ke bërë, prapë nuk pranon asgjë? Prapë e kthen fajin nga unë? Ti je njeriu më i rremë këtu brenda dhe e di çfarë? Nuk dua të kem më asnjë lidhje me ty. Më rri larg. Banorët e tjerë fillojnë të vështrojnë nga ata, duke ndjerë tensionin në ajër. Gjesti buzëqesh lehtë, por shihet që nuk po i pëlqen fare kjo situatë. Ai nuk thotë asgjë për disa sekonda, pastaj i afrohet pak Eglit dhe i thotë me zë të ulët, Në fund të fundit, Egli. Ti ishe ajo që më lejonte të luaja lojën time. Kjo e bën Eglin të shpërthejë edhe më shumë. Ti je i pabesë. Po tallesh me mua. Haram çdo moment që kam kaluar me ty. Bërtet ajo, ndërsa largohet me nervozizëm, duke lënë pas një Gjesti që e ndjek me sy, por nuk thotë më asgjë. Gjesti, i vendosur dhe me një shikim të mprehtë, i shkon nga pas Eglit, i cili po mundohet ta fshehë zarfin me çdo kusht. Ai e vëren lëvizjen e saj dhe nuk ka ndërmend ta lërë të largohet aq lehtë. Ishte i bindur që Egli po përpiqej të mbante diçka të fshehtë dhe nuk do të ndalej pa e zbuluar të vërtetën. Ku po shkon me atë zarf, Egli? E pyet ai me një ton të prerë, duke i qëndruar shumë afër, pothuajse duke e sfiduar me praninë e tij. Egli, me një shikim të shqetësuar, mundohet ta fshijë zarfin pas shpine dhe bën disa hapa pas, sikur të kërkonte një mënyrë për t'u larguar pa e bërë situatën më të tensionuar. Nuk është puna jote, Gjesti, lëre fare. I thotë ajo me nervozizëm, duke u përpjekur të ruajë qetësinë. Por Gjesti nuk tërhiqet. Ai buzëqesh me ironi dhe tund kokën. E kam shumë punë. Unë i di mirë këto lojërat e tua. Ti po përpiqesh ta fshehësh zarfin, por jo me mua këto gjëra. Mos mendo se do ta lësh këtë shtëpi pa e treguar çfarë ka brenda tij. Egli e shikon me nervozizëm dhe bën një përpjekje të fundit për të ndryshuar temën. Gjesti, mos u merr me mua. Nuk të kam bërë asgjë. Pse je kaq i fiksuar me këtë punë? I thotë ajo me një ton sfidues. Gjesti qesh me sarkazëm dhe afrohet edhe më shumë, duke e ngushtuar hapësirën mes tyre. Unë s'jam i fiksuar me ty, Egli, por me drejtësinë. Ti e di shumë mirë që s'mund ta fshehësh zarfin. Hajde, jepma ose do ta marr vetë. I thotë ai me një ton të prerë. Egli e ndjen që nuk ka rrugëdalje. Ajo shikon përreth, duke parë se banorët e tjerë tashmë i kishin vënë sytë nga ajo dhe po e ndiqnin situatën me vëmendje të madhe. Disa fillojnë të pëshpërisin mes tyre, ndërsa të tjerët presin të shohin se si do të përfundojë ky përballje. Nuk ke për ta marrë këtë zarf, harroje. I thotë ajo, duke e shtrënguar fort në dorë dhe duke bërë një hap pas. Por Gjesti s'kishte ndërmend të dorëzohej. Ai bëri një lëvizje të shpejtë sikur do t'ia merrte me forcë, duke e vënë edhe më shumë në siklet Eglin. E shikon që po fshihesh? Nëse nuk ke bërë asgjë të keqe, pse nuk e tregon çfarë ka brenda? Tensioni arrin kulmin, ndërsa banorët fillojnë të afrohen më shumë. Atmosfera bëhet më e rëndë, dhe tani gjithçka varet nga vendimi i Eglit, do ta tregonte apo do të vazhdonte të luftonte për ta fshehur të vërtetën? Ola, me një buzëqeshje ironike në fytyrë, e shikon Gjestin nga koka te këmbët dhe tund kokën me mosbesim. Ajo qesh me ironi dhe i drejtohet atij me një ton plot tallje, Ti s'bën gjë. Se e ke të vogël unë dua një burrë, jo një kalama si puna jote. Gjesti, që nuk është mësuar të marrë sfida pa reaguar, i kthen një shikim ngacmues dhe i afrohet pak më shumë, duke e parë drejt e në sy. E vogël e kam? Mos fol pa e provuar, se pastaj mos thuaj që s'të paralajmërova. I thotë ai me një buzëqeshje të lehtë, duke u përpjekur ta provokojë. Ola shpërthen në të qeshura dhe tund gishtin para tij. Lëre ti, lëre, se burrat duken nga larg. E ti ti mezi i kalon provimet e fëmijëve. I thotë ajo duke qeshur edhe më shumë. Gjesti shtiret sikur po mendohet dhe pastaj i afrohet edhe më shumë. Apo mos ndoshta ke frikë se po ta provoje do ndryshoj mendje? Se më dukesh paksa e pasigurt tani. Ola e shtyn lehtë me dorë, duke tundur kokën. Shiko shiko, jo vetëm që je kalama, por qenke edhe shumë i bindur tek vetja. Më vjen keq, Gjesti, por s'je në nivelin tim. I thotë ajo, duke i dhënë një shikim tallës dhe duke u larguar, ndërsa Gjesti buzëqesh dhe tund kokën, i vendosur që kjo bisedë nuk do përfundonte kaq lehtë. Gjesti ballafaqohet me Eglin në mes të shtëpisë, ndërsa tensioni mes tyre rritet gjithnjë e më shumë. Ai e sheh atë drejt në sy, me një shikim të ftohtë dhe të prerë, duke u përpjekur të mbajë qetësinë, por nervozizmi i tij është i dukshëm. E di shumë mirë pse ke ardhur, i thotë ai me një ton të ashpër. Nuk je këtu për të më folur apo për të sqaruar ndonjë gjë. Ti ke ardhur vetëm për të më sulmuar, për të rregulluar imazhin tënd dhe për të më bërë mua të dukem keq para të gjithëve. Egli e dëgjon me një buzëqeshje ironike, duke tundur kokën me përçmim. Ti vërtet mendon se gjithçka ka të bëjë me ty? Mos u bëj qendra e botës, Gjesti. Unë nuk kam nevojë të rregulloj imazhin tim, sepse ndryshe nga ty, unë nuk kam gënjyer dhe nuk kam luajtur me ndjenjat e askujt. Gjesti qesh me nervozizëm dhe afrohet pak më shumë, duke e parë drejt e në sy. Oh, kështu pra? Ti do të dalësh viktima e madhe këtu? Sikur nuk ishe ti ajo që më afrohej, që më kërkonte vëmendjen. Po tani, papritur, unë jam djalli dhe ti engjëlli? Banorët e tjerë fillojnë të ndjekin debatin nga afër, ndërsa atmosfera në shtëpi bëhet gjithnjë e më e tensionuar. Egli shtrëngon nofullat dhe e sheh me zemërim. Jo, Gjesti. Unë nuk jam viktimë. Por nuk do të të lejoj ty të më bësh të dukem sikur kam gabuar unë, kur në fakt ke qenë ti ai që ka manipuluar dhe luajtur me mua. Gjesti shtrëngon duart, dukshëm i irrituar. Unë nuk kam manipuluar askënd, Egli. Nëse ti e ke kuptuar ndryshe, është problemi yt, jo i imi. Por mos u mundua të më njollosësh mua për të shpëtuar veten. Debati mes tyre vazhdon, me secilin që përpiqet të mbrojë veten dhe të hedhë fajin mbi tjetrin. Tensioni është në kulm dhe duket se kjo përplasje nuk do të marrë fund aq lehtë. Gjesti dhe Rozana përplasen ashpër në mes të shtëpisë, teksa debati mes tyre sa vjen e bëhet më i tensionuar. Rozana, me një shikim sfidues, e sheh drejt në sy dhe i flet me ton të lartë, duke i bërë të qartë që nuk ka ndërmend të tërhiqet. Gjesti, ti s'mund të më thuash mua me kë të merrem dhe me kë jo. Egli është shoqja ime dhe unë do flas sa herë të dua për të. I thotë ajo, duke ngritur zërin, Gjesti shtrëngon nofullat dhe afrohet me nervozizëm. Nuk po të them të mos flasësh, Rozana, por Egli është puna ime, jo e jotja. S'ke punë me të, me Eglin merrem vetë unë. Rozana qesh me ironi dhe tund kokën me përçmim. Po kush të ka bërë ty të zotin e saj? Ti kujton se e kontrollon atë, apo çfarë? Egli nuk është pronë e jotja, dhe nëse unë kam diçka për të thënë, do ta them. Gjesti nis të nervozohet edhe më shumë dhe i përgjigjet me ton të fortë. Unë nuk po them që e kontrolloj, por ti po përpiqesh të futesh aty ku nuk të takon. Kjo është një çështje mes meje dhe Eglit, jo mes meje, teje dhe gjithë shtëpisë. Tensioni mes tyre sa vjen e rritet, ndërsa banorët e tjerë fillojnë të ndjekin debatin, duke kuptuar se kjo përplasje po merr përmasa të mëdha. Rozana nuk e ka ndërmend të tërhiqet dhe i afrohet edhe më shumë. Nëse është një çështje mes teje dhe Eglit, atëherë pse je aq i shqetësuar për atë që them unë? Mos ndoshta të djeg e vërteta? Gjesti shtrëngon grushtat dhe tund kokën me inat. Nuk më djeg asgjë, Rozana. Më shqetëson vetëm fakti që njerëz si ti fusin hundët aty ku s'duhet. Banorët ndihen sikur një shpërthim i madh është duke ndodhur. Ndërkohë, Egli që ndodhet afër, i dëgjon të dy, por zgjedh të mos ndërhyjë. Përplasja mes Gjesti dhe Rozanës duket se nuk do të përfundojë shpejt, dhe situata sa vjen e bëhet më e tensionuar. Egli dhe Rozana përfshihen në një debat të ashpër, ku tensionet mes tyre arrijnë kulmin. Egli, e zhgënjyer dhe e irrituar nga sjellja e Rozanës, nuk mund ta mbajë më përbrenda inatin që ka ndaj saj. Ajo i drejtohet Rozanës me ton të lartë dhe fytyrë të ngrysur, Rozana, ti më ke tradhtuar. Më the që ishe me mua, që do të më mbështesje, por në fund çfarë bëre? U bashkove me Gjestin dhe më le pas krahëve. Më dhe goditjen më të madhe kur nuk e prisja. Rozana, e cila nuk është e prirur të pranojë akuza pa u mbrojtur, kthehet menjëherë me një ton të ashpër dhe mbrojtës. Egli, mos më akuzo mua për diçka që nuk është e vërtetë. Unë nuk të tradhtova, thjesht nuk mund të vazhdoja të rrija mes teje dhe Gjestit. Nuk kam pse të zgjedh mes jush. Egli qesh me ironi dhe tund kokën. S'ke pse të zgjedhësh. Po ti e bëre zgjedhjen tënde. U afrove me të, e mbështete atë, kur e di shumë mirë se çfarë më ka bërë. Dhe tani do të më thuash që kjo nuk është tradhti? Mos u mundo të më bësh për budallaqe, Rozana. Rozana shtrëngon nofullat, e acaruar nga akuzat e Eglit. Ti ke filluar të shohësh armiq kudo, Egli. Unë nuk kam bërë asgjë kundër teje. Nëse unë dhe Gjesti kemi vendosur të flasim, kjo nuk do të thotë që të kam tradhtuar. Egli shtyn flokët pas me nervozizëm dhe afron fytyrën e saj pranë asaj të Rozanës. Jo, Rozana. Ti nuk je më ajo që besoja. Ti nuk ishe vetëm një shoqe për mua, por një mbështetje. Dhe tani që e shoh qartë, e kuptoj që ti më ke përdorur. Dhe pastaj, si për ta bërë edhe më keq, u bashkove me atë njeri që më ka bërë më shumë keq se kushdo tjetër. Rozana e shikon me zhgënjim dhe lëviz duart si për të treguar se është e lodhur nga kjo situatë. Më vjen keq që ndihesh kështu, por nuk do të lejoj që të më bësh të ndihem fajtore për zgjedhjet e mia nëse ti ke probleme me Gjestin, kjo nuk ka të bëjë me mua. Unë nuk dua të jetoj në dramën tënde. Egli mërmërit diçka nën zë dhe tund kokën, duke u larguar me hapa të shpejtë, ndërsa Rozana qëndron aty, duke marrë frymë thellë dhe duke u përpjekur të mbajë qetësinë. Por a është ky fundi i miqësisë së tyre apo një tjetër përplasje që do të sjellë edhe më shumë tension në shtëpi?